Mirë se erdhët në rubrikën tonë Bima dhe Shëndeti, bashkë me doktor Yllin. Mirë se erdhët doktor, kënaqësi që ju kemi këtu. Po, shëndeti, mirë se ju gjejmë. Do të flasim sot për sëmundjen e ekinokokut në mëlçi, në veshka, kudo ku shfaqet. Kok mund të shkojnë ato në mushkëri e kështu me radhë. Një temë ndoshta ajo shumë e rrahur dhe sjell, por gjithsesi pacient keni patur plot, më keni thënë, në lidhje me këtë lloj sëmundje, nga shkaktohet, çfarë simptomash na sjell në organizmin ton, si ta trajtojmë, po lexoja që është një sëmundje që kalon direkt në kirurgji. Po kuptohet, si thot populli, ai qefi paguhet. Pra ai qefi që njeriu realizon kur mban një qenë në shtëpi, ndonjë... Pa rruga e transmitimit ishte nga qeni. Rruga është nëpërmjet qenëve, të cilët mbahen në shtëpi, ushqehen në shtëpi, por hera herës neve mund t'i lëmë edhe të dalin në rrugë dhe ndoshta ata kanë edhe atë instiktin që të ushqehen, ndoshta me çfarë mund të gjejnë, ose ata që ju heqin atë zinxhirin, edhe ai ecën nuhat kap diçka për shembull, ose ata qenë që kapin ndonjë plendës bagdije të therur, e tërheqin zvarë, e qojnë afër shtëpisë të tyre, e qajnë me dhëmbë, me thojnë, dhe fillojnë që të largojnë me këmbët e tyre ato ushqimin e bluar që ai ka ngrënë gjatë ditës, i cili merë formën e një plehu, dhe këput copa mishi nga kjo shtresa e plensit. Atere, çfarë ndodh... Një rast të tilë, për shumë, që ne poshojmë. Po, ose edhe një mëlçi, për shumë, ose edhe një mushkri, që qend mund të hanë, që është e pa kontroluar, që hidhet si që hedhin këta, si që hidhe dhe më parë, kure hidhin ka sapët që therdin me vënd e pa vënd, nërsa ta shin shumë mirë që është e kontroluar. Atere, këto bëheshin si burime infekcioni. Pra ky qenë që infektohej pa dashur, që mund të aqonte atë plehun në oborin e shtëpis dhe mandej hidhej në kopshtin e shtëpis, aty ku ishin bjell perimet zarzavatet, bëhen burimi kryesor për përhapjen e ekinokokut të këti paraziti të rezikshëm në organizmin e njeriut. Më shumë vajzat, gratë që i ledhatojnë këta qenë, bëhen pre e këti burimi infekcioni. Pra, që të më të mërra, një loj paniku, pra ta se ka shumë njërës që mund të kenë kafshë shtëpiake në shtëpi, qenë po ashtu, dhe trëmbem për informacionit që të gjojnë. Jo, duhet të jenë të kujdeshëm, që ky qeni do ha gjithmonë ushqimet zira. Dhe nuk është më burim infekcioni. Pra, shëtitja me qenin jashtë duhet dhe e kontroluar. Edhe e kontroluar, pra jo ta lëshojmë, sepse ai mund të fotë kokën në i kazan plerash, në i kosh, në i këshu, infektohet, ato putrat e ti prekin diçka, edhe kur futet brenda, ai pa tjetër që duhet të lahet, e këshu me radhë. Pra, bëhet fjalë për këtë loj transmetuesh më rjetë, këtë loj. Për këtë loj. Më e mund shmja është kjo ekinokokus granulosus. Pra, tipi që ky merë nga ripërtypsit, nga delja, nga qëngjat, nga dhia, kecat, lopa, vichat e kështu me radhë, është ky lloj, i cili ka këtë veçori, është afërsisht 3-5 deri në 7 mm. Po? Pra, një larvë, një krimb, shumë i vogël, i cili mund të ngjitet ose futet edhe në përgjethet e këtyre zarzavateve, për shumë, të mund futet edhe brënda bishtit të qepës, i ngjitet prasit e këshu me radhë. Që ne nuk e shojmë, nuk e kemi mundësi për të larsh për larsh, po, si që duhet. Edhe mund mos t'i kushtojmë rëndësi, ndërsa vezët e ti janë nga 30 deri në 50 nanometer. Shumë të vogla, që si kur të bëjmë një zmadhim, për shëmbull, një zmadhim këshu paralel të larvës dhe të vezës, po, të vezën, në qovë se ne do të zmadhojmë 100.000 herë, unë të navej sa që është larva, 3-5 mm. Shumë, po. E ndërsa ajo bëhet shumë herë me gjatë, pra i bëhet një si zvaranik, që kalon rreth 300-500 metra gjatësi. Sikur të dyja të zmadhojmë paralelisht. Pra shiko sa e vogël është kjo, dhe shiko sa vezë të tila, mban në brendësi të trupit kjo tenia. E kuptova. Kjo është tenia, është
larva e rritur e echinokokut, por kur kjo piqet mirë, mbushet me fara brënda. Pra, folëm në mënyrë vulgare, mbushet me fara, sepse këto janë ato vezët, vezët e ekinokokut. Këto bëhen burim infekcioni, këto mund të na prekene në duar, këto mund t'i kemi neve në përperime, salata e kështu. Për mes pleutitet për këto kalojnë, pra, ajo, aj plehu që u hodhë në për zarzavate e kështu, këto ngjiten shumë letë në përgjethe. Në përgjethe. Larvat ngjiten në gjethe, vendosin vezët aty, ato vezët po nuk u lanë mirë, ato neve mund t'i gëlltisim. Mund t'i marim me vete. Dhe në momentin por, që i kemi konsumuar, do të presim që ato të shumohen në trupin tonë, në organizmin tonë. Po, sigurisht, e sa gjën kushte të përshtatshme, ajo larva brenda, ajo veza, le themi, bëhet larvë me atë kokën, qafën dhe trupin, po, mund të themi ja 1 deri në 3 vjetë, në varsi nga kushtet, nga gjendja fizike, shëndetësore, njeriu të kështu me radhë. Nuk i japin simptomat që në fillim? Absolutisht asgjë. Rihe shtu dhe të shumohet? Jo, është një periud inkubacioni që zgjat. Pra ajo veza duhet të çelet në larvë, po nga nanometra, kjo duhet të kthehet 1 milimetër, përsëri e padukshme, janë lehtësisht të qarkullueshme në gjak, pastaj edhe këto janë si ato tinzaret që nuk ju pëlqen më që të qëndrojnë në përzore, në përkëshu. Gjejnë vende në konforte për të, po, prallore, për të shumuar. Dhe shkojnë pikërisht në mëlçi, aty ku është gjaku, aty ku ka oksigen, po, ku ka errësirë dhe ka ngrohtësi. Pra marrin dhe ushqehen pastaj me gjëra shumë të pastra. Një pjesë e tyre mund të ngjite në veshka. Edhe këtu në glomerulat, në nefronet e veshkave, ato qëndrojnë ato zonat ku vjen gjaku për të filtruar. Një pjesë e tyre mund të fluturoj në mushkri, një pjesë mund të ngjite në kokë e kështu me radhë. Por, më të shpeshtat hasen në mëlçi. Në mëlçi. Aty ato shkojnë dhe krijojnë një koloni të tyre. Çfarë mund të ngjiten, për shembull, që qarkulloj në përgjak, edhe organizmi hera herës tenton që të bëjë ndonjë vetpastrim, ndonjë toksifikim të tyre, por kur këto janë me shumicë, kur ky infeksioni është bërë në mënyrë të vazhdueshme, prekja me qenin, mbajtja e tij, konsumimi i perimeve të cilat janë infektuar, që han bashkë me qenin, që kjo nuk është e mirë, se edhe pështyma e qenit nga njëherë është antibaktericide, po ka bakterie me shumicë, pra mund të na infektojë, por mund të marim pa dashur edhe nga ujë. Për shembull, nëse këtu janë hidhen plehra, po diku poshtë është ndonjë burim dhe marim, mundet që aty në atë burimin të infiltrohen këto vezët dhe na dalin aty. Pra, janë disa burime nga ku njeriu mund të kontaminohet. Pra, duke qenë se periudha e inkubacionit është e tillë, është deri në 3 vjet. Është mundje fshehu që ndryshe e mëlçisë. Njeriu nuk kupton asnjë. Kush shfaqen simptomat pas 3-4-5 vitesh, kur këto janë shumuar pak dhe janë krijuar ato si koloni, le të themi, këto krijojnë xhepat e parë të kisteve. Si qeska, si fluska, e mbushur plot me, jo më me vez tashmë, por me larva. Tani është e mundur që përmes ekografis të diagnostikohen pikërisht qeska, por edhe simptomat që shfaqin ato. Por ajo çfarë ne vëmë re është kjo, për shembull, ne kemi hasur me ekografi të plot pacient, dikush ka qenë edhe 13 cm i gjatë. Ato kanë vetin që nga kjo qëndër të krijojnë një xhep të ri brenda mëlçisë, në thellësi të saj, dhe kjo përsëri mbushet me kiste ekinokoku. E kuptova. Pra, mëlçia, si thuash, fillon që të bëhet si ai sfungjeri me pore të mëdhaja, me qeska të mbushura me këto vezët. Që sigurisht do të jenë, do të ketë momenti, dhe pastoja për shëndet. Kjo është momenti që duhet të ndërryjë dhe të punojë. Që njeriu fillon të ndiejë tashmë një këputje trupore, një anemi, hera herës një zverdje në lëkurë, nauze dhe të vjella, sikur nuk pëlqen ose nuk i shijon ajo gjella, e kështu me radhë. Për ta bërë më konkrete, doktor Ylli, pikërisht për simptomat, se si është përjetuar, kemi
në studio një pacient që realisht e ka kaluar këtë fazë, është trajtuar tek ju dhe madje kjo bisedë, kjo temë është nisur pikërisht prej zonjës Ligjërie Biçaku, të cilën e falenderoj që ka pranuar të ndajmë në eksperiencën e saj në lidhje me sëmundjen e kinokokut në mëlçi dhe në veshka, të cilën e kaloi jo aq thjesht, por ka preferuar të vitë ndajmë ne. Eja zonja Ligjërie vjen këtu në studio për të na rrëfyer dhe treguar se si e kaloi pikërisht këtë sëmundje, për të folur dhe për simptomat konkrete. Mirë se erdhët. Kënaqësi që jeni këtu. Mirëdita. Mirëdita. Si duke na shkruar për këtë sëmundje që ndoshta quhet si sëmundja hidanike, sëmundja e fshehtë mëlçisë, që shumë kush mund të flasë, shumë kush mund të di rreth saj, zgjodhëm që zonja Ligjërie, pse jo të na rrëfejë këtu në studio, si e përjetoi simptomat, si të shfaqen, nga mendon se e ke marrë, ke patur apo jo një qenë shtëpie, ku mendon se je infektuar, vite përpara apo jo. Në radhë parë përshëndetje, ju përshëndes. Faleminderit për ftesën. Falenderoj, duhet ta falenderoj publikisht tani doktor Yllin, se personalisht e kam falenderuar me mira herë dhe do ta falenderoj derisa ti. Atëherë, më para disa vitesh, u sëmura. Nuk ndihesha mirë, kisha një lodhje. Megjithëse edhe punën që kisha, Tregullem pak mikrofonin, të lutem. Pash që ishte kështu për se të marrim zërin e flos. Ka problem. Faleminderit. Ndihesha e lodhur dhe puna ishte pak e rëndë, po nuk mendoja që e kam nga puna. Pra, si kohë më parë kishte lodhje, këputje trupore. Lodhje, këputje trupore. Për çfarë mendoje? Nuk, as vetë nuk e kuptoja, kisha dhimbje mesi, marrje fryme, djersitje natën. Nuk isha qetësi, nuk isha gjumë të rahatshëm. Dhe vendosa të shkoj në spital. Bilesë dhe ku shkoja në spital, dhe më thënë ka qënë orët e vona, në urgjencë kam shkur, mbas vizitës dhe ato ndimat e para që mu afruan nga doktorët, bëra analizat, bëra ekot, dhe doktori vendosi të më shtrojnë në spital. Të thajmë që kishe ekinokok, të përcaktuan diagnozën? Mas i bëm analizat, bëra dhe ekon, nuk mu dha atë ditë. Përgjigja, se si çfarë kishe. Të nesër, mas dy ditësh, doktori më vjen dhe më thotë, zonja Ligjërie, ju diagnostikoi me sëmundjen e ekinokokës. Në veshka... Nuk e kisha dëgjuar më përpara. Jo, nuk e kisha dëgjuar dhe nuk duja çdo të thoshte. Në veshka edhe në... Në mëlçi. Në mëlçi. Atëherë fillova kurën, dy javë, ku doktorin vjen një ditë dhe më thotë, zonja Ligjërie, pos e kënë kokët, dyshojmë që keni dhe gurën veshka. Normal si... Ndërko kishit dhimbje? Shumë, kisha shumë dhimbje. Gjatë kohës që mjekohesha, nuk kisha asë një loj përmërsimi. Thjesht, mund të flija 2 orë gjumë, ose 3 orë gjumë më tej për se sa shka fletur. Për fundimisht, më thotë doktori Ligjërie, kemi vendosë të bëjmë dërhyrje. Okej, thash doktor, për këtë punë kam ardhur, ju e dini, specialist jeni. Nuk u bë. Pse nuk u bë ndërhyrje? Nuk e di. Salën e operacionit e kemi gati, tha Ligjërie bëhu gati. Ndërkohë që unë po bëhesha gati, përsëri erdhi doktori, tha nuk do ta bëjmë sot ndërhyrjen. Vajti një muaj e dy javë gati në spital. Nuk u bë ndërhyrja, edhe unë vendosa të dal. Sepse nuk kisha asnjë përmirësimi. Po çfarë përgjigje merrje nëse ti kërkoje të bëhesh ndërhyrja kirurgjikale dhe ti nuk e merrje përgjigje për këtyre? Jemi më merrshin shpesh analiza. Më merrshin çdo 3 ditë më merrshin analiza. Më jepshin shpresën që do të fusë në operacion, pastaj e kthenin përsëri. Nuk e di ku ishte pengesa e doktorëve. Më pas çfarë bëre? Më u largove nga spitali? Më pas u largova nga spitali, më dhe vendosa që të ikin në spital në Evropë. Pa marrë parasysh ku ishte dhe vendosa të shkoj në Francë. Ku mora me vete dhe vajzën time, që zotëronte dhe gjonë frëngjisht, shkoj në spital në Francë, në Milus të Francës. Spital privat, kuptohet, sepse. Edhe atje vazhdoa, pa tjetër, pa tjetër. Dhe në atë ko isha mirë ekonomikisht, por me kalimin e kohës kuptohet, një spital privat të jashtetit, absolutisht. Pas ekove, diagnostikimeve që të bënë aty, të nëzorën të njëtën sëmundje? Të njëtë, me nëzorën të njëtën sëmundje, edhe bënë një shtes plus. Dhe fillua të kurohem gati 2 muaj. 2 muaj e shtrua? 2 muaj e shtrua në spital, në Milus të Francës.
Mund ta dim faturën në fund për 2 muajsh. Po faturën nuk ta them dot, sepse 2 muaj. Nuk ta them dot, se ndoshta për të punuar 5-16 ditë për t'i lënë për 1 muaj apo për 2 muaj. E kuptoj. E shikoj që edhe atje nuk kisha, kisha qetësuese për dhimbjet. Për dhimbjet dhe nuk po shija përmirësim. Kjo e njëjta maraton vazhdonte. E kputur dhe diçka që haja më kishe nauza, kishe përshtirosje, nuk kisha oreks fare dhe gjumi nga ilaçe që përdora aq fort në Tiranë, domethënë 32 kokra që më jepshin, plus 6 gjelpëra, filluan të mbinin edhe flokët. Sa ishte diferenca e kohës mes shtrimit në Tiranë dhe shtrimit në Francë? Diferenca e kohës, jo, ishte 15 ditë mbrapa. Derisa unë u bëra gati, derisa vendosëm në cilën shtetë në shkolla. Pra 2 muaj në Francë, ti bëre mjekim të fort për të luftuar këtë parazit. Shumë mjekim të fort. Përfundimisht e pash që edhe në Francë nuk... Edhe ekonomia po vinte avash-avash, se spital privat. Vendosa u ktheva në Shqipëri. Masi u ktheva, shkoj ke biznesi im, ke puna ime, dhe një punojësja ime më afrohet edhe si gjithmonë shqiptarja ka ato që të t'jep ndihmën, t'jep një mendje, t'jep një dorë. Ose të thotë të shkuara, shëndet, se unë kthehesha nga spitali, nga spitali evropian. Si ndihesh, më tha? I thash, me thënë drejtën, nuk po shikoj, nuk kam para si përmirësim. Po shpresa vdes e fundit. Tha, do të sugjeroj një doktor. E pash, se u përshtirosa, me të thënë drejtën. Si ishte besimi? Unë kam shqyrë në Francë, vi nga Francë. Unë vi nga Francë nga një shtetë evropian ku ka evoluar shkenca, ku me ndonë se shërohesh pashku atje. Jo të shkosh atje. Thash, unë isha në Francë dhe nuk gjeta dërmanë. Kush është ai doktor? Me tha, Ylimeria. E kisha dëgjuar doktor Ylimeria, po me të thënë drejtën nuk kisha. Shkuar. Që mendove ishte kështu, ishte pabesim fillimisht. Jo pabesim, jo pabesim nuk mund ta them sepse po nga që kishe kaluar një eksperiencë më fort. Po, patjetër, patjetër. Dhe zonja më thotë, un kam pas nusën e djalit, të sëmur nga veshkat dhe ai ma ka shëruar. Do ta sugjeroj. Jam më e madhe se ti, më dëgjoj. Okej, thash ja ku në Tiranë nuk kam shpenzime, as biletë avioni, as penzime, as pagesë, as fatura, po shkoj. Edhe shkoj ke doktor Ylli, që e falenderoj shumë prej zemre. Më priti dhe i kam thënë doktor. Do të lutem, do më kushtosh një orë kohë. Është shumë ta ligjëria se ka shumë pacienta. Thash uroj shërim këtyre pacientave të shpejt, po unë kështu e kam punuar. Sepse kishe shumë për t'i treguar. Se kisha shumë për t'i treguar dhe nuk ndjehesha mirë dhe kisha pastaj avash-avash, po ndjehesha mirë. Patjetër doktori më respektoi, erdhi denuncia e doktorit Lola, e falenderoj atë dhe i them doktorit, më thotë ligjëria ku i ke analizat, ekot që ke bërë gjatë gjithë kësaj kohe. Ja tregoj, i shikon doktori kartelën ku isha që në shtrua në Tiranë, kartelin që e mora nga Franca. I pa doktori, tha ligjërie, unë do të sugjeroj, tha që ti të shkosh të bësh analizat të tjera dhe eko. Tha se këto... I përkasin disa kove më parë. Po, s'kishtë shumë. E pra, donim të dinim si ishte gjëndja në pikën e partë referimit të bindve mjekësore në trupin e njeriut, edhe të dinim qa dëme shishin kryes, sepse 2 muaj në Tiranë, ishte bombarduar trupi me mjekime. Pa tjetër, po. Bërja ato analizat, i soli, ne e mormi pregatitëm qajrat, i pa njërë këshu kjo barishte. Tha, unë barishte e kam në serë. Barishte? Tha, po si pas kam shkur dhe në Francë, ku gjithë këto barishte, a këtu? A janë sa kozë gjatë i mjekimi me vajrat edhe me qajrat? 25 ditë, mora akurën e parë, e zbatova me përpikmëri ashtu së më tha doktori, po ndihesha mirë, fillua të ndihe mirë. Po flija gjumë rahat, me të thënë drejtën dhe flokët nuk po mbinën mësë. Kërë ndonë se nuk të ishë infektuar? Ke patur kafë shtëpiake, për shumë në shtëpi, bache? Unë bache kam, shtëpi kam dhe kafë shtëpiake kam, por nuk i fusë brënda, nuk i fusë brënda. Nuk më shkonde me dja kur. Le që dhe unë edhe pse janë, nuk kam kohë me u marrë me ata. Vazhdoj t'i kemë, por nuk kam kohë me u marrë me ata. E kuptova. Por, mendoj nga që unë kisha një biznes timin,
Dhe atje kultivoja gjithë perimet, sallaturina nga të ndryshmet, dhe ndoshta... Mund t'jesh infektuar atë. Por ndërkohë, 45 ditë kurës intensive terapisë alternative, fillove të ndjeje përmirësimet e para. Po, fillova të ndjeje përmirësimet e para. Kur bëre pastaj ekun e dytë, analizat e dyta të rezultatit pozitiv? Mbas një jave që mbarova këtë kur, shkova përsëri ke doktori, edhe i them, doktor, unë jam më mirë, dije më mirë, po thashë, qërë ligjërie, po duhet përsëri të shkosh bësh eko? Bo. Ika, bëra ekot, ja solla doktorit, i pa përsëri dhe po më shifë dhe bëgë qeshur. Dhe pse qesha, doktor? Tha, po ti je ilaqi vetë, tha i kësaj së mundja. Tha, jo, ilaqi janë të tua, jo të mijat. Tha, unë shikoj përmirësim ligjërie. Tha, shatere, nëse shikon përmirësim, unë dije mirë. Po ti që fashef në... Dhe një paciente si ligjëria që këm gulli për të qënë këtu prezente, për të treguar historinë e saj, sepse sigurisht kur kalon disa peripeci, arrinë ndoshta në një moment kulminant, ku thua që do të shpreshe të treguar se qëfar ke kaluar. Gëzon shëndet të plota një mëlqia jote, edhe veshka gjithashtu, nuk ke më e kinokok në trup. Absolutisht jo, bëra dhe kurën tjetër, bëra ekot, vazhdon ta mbash të bësh kontrollet e vazhdimshme. Vazhdoj kontrollet në 6 muaj shkoj bëj kontrollet dhe jam 100% e shëruar. Më vjen mirë që je mirë, që ndihesh mirë. Faleminderit. Ka një sëmundje që quhet si e fshehtë dhe nuk e dim nga e marrim edhe problemet shëndetësore janë të shumta që sjell. Sot gëzoj shëndet të plot. Fal doktor Yudit. Doktor, do na tregosh dhe ne atë formulën sekrete, ta dim sekrete. Të gjithë të plotë duam. Çfarë nga ligjëria ku bëri ekon e parë që ai i shkruan aty hepar i jos te ato zike, kështu pa kiste, pa gjë, kështu e mori atë ekon e parë me shtolli e futi në xhep. Ja, ky ja put kota. Besohet shkon bën tek një tjetër. Është vërtet? Po, dy herë kam shku kam nga mosbesimi. Po, edhe ai po të njëjtën gjë, edhe veshka, kështu. Shkon edhe te një tjetër, të treja kështu, dhe pasaj kur erdi aty, mua më ka bërtitur kjo shumë e entuziasmuar, unë kisha i pacient aty kështu, shumë e gëzuar, mbyll dyqanin unë, po jo një herë. Ti mendove se po të bënte ndonjë impresion, doktor? Unë, po realisht u trëmba, thash, kush e di çka ka ndodhur ndonjë, çka ke, mos kam gjë unë, thash. Kjo ka qenë, jo, ke treguar, ti pas ke qenë zonja e gjyrjes, se si histori pa ka treguar, doktor. Edhe vetë nga tipi jam pak si... Ku e ke ngrënë mbyll dyqanin, tha, do t'ju jap një drekë në qiell, tha. Sepse, dhe pastaj, fije për për e ma përsriti edhe njerë këtë gjë. Pra, ajo çka neve pam në fillim, pam një mëlçi e cila ishte plot kiste, të mbushura. Plot me kiste. Nuk mund t'ja vija emrin unë, sepse edhe mjekët në Tiranë edhe në Francë, po të njëjtën diagnozë kishin përcaktuar, ne pam edhe formulën e gjakut, pra nda i thash, bëj dhe një analizë, ta shojmë dhe formulën e gjakut, si është sot, dhe ndikuam fuqishëm edhe në shëndoshjen e mëlçisë, kjo ishte primaria, të ruhej kjo njëherë, dhe dyta të toksifikonim pak e nga pak këto parazit. Kush ishte ajo formula magjike, le ta quajmë? Ta lëm pas publiciterit formulën, se duhet të shkëputemi për publicitet. Gjithë pura që shëron e kinokokun në mëlçi vjen pas publiciterit. Falenderoj shumë, të uroj shëndet, falenderoj që ndave në historinë tënde. Falenderit juve, doktor. Falenderit, të uroj shëndet, gjithë të mira. Trajtimi alternativ për ekinokokun në mëlçi e aq më tepër, kjo kur kam përshtypjen se mund të na ndihmojë edhe për parazitë të tjerë në organizëm apo jo? Po, sigurisht, po. Pra, neve kur pam ato analizat, menduam që të ndërtonim një strukturë me disa kombinime çajrash. E para ishte për mëlçin, e dyta ishte për të goditur mbi ekinokokun, mbi këtë parazit që ishte futur në mëlçi, në veshka, po ndosha edhe në ndonjë organ tjetër. Atere, morëm disa bim që ishin me veprim të dy fisht, që pastronin gjakun, që holonin gjakun dhe që mbysnin parazitet në organizëm. Kjo ishte pelina e bardhë dhe pelina e ëmbël. E futëm në kombinim një fije nga pelina e bardhë që edhe të pastron të gjakun, por edhe ta hollon të atë. Kjo është pelina e ëmbël, kjo Artemisa Anio, për lëndën aktive të saj më të fuqishme këtë artemisinën.
futëm majat e rënjës së shegës së egër, dhe këtë përvojën e ka marrë nga një farmaciste shumë e nderuar, mund tjetë sot e diku 85 vjeqe nga Vlora, ka mbaruar jashtë shtetit, me majat e rënjës së shegës së egër, neve bëm një coptim të tyre, e dozuam mirë në këto qajra që i pregatitëm personit, vendosëm në të talektrumin një bim që neve kemi marrë nga vendlindje e ligjërisë, por që kjo nuk e di ndoshta. Talektrumi, nuk e kemi njohur këtë bim këtu në studio. Një historik shumë të veçantë, ku dy motra me po të njëjtin mbiemër, Bukurie dhe Lirie Biçaku, më tregojnë për një bim që një grua shtatzan ishte me hepatit, përdori këtë bim, tha, dhe ishte shumë mirë, tha, lindi fëmijë në kështu me radhë. Pra edhe ata që mund t'jem bartës të hepatitit, po, mund tjetër, të përdori po, një qaj. Talektrumin, po. Vazhdoj, më tutje, marëm këtë burin e njërës nga këtyre, e atë e në Verdish, në Qova, i thash, do vesh atje, do më shkullish bim të vogla, por jo në Librazh, në një fshat, thell, do mi sjellësh këtu, dhe e mbollëm këtë si bim. Interesohem kush ishte kjo. Kjo bim, thellohem akoma, një zonjë e nderuar me mbiemrin Peçuli, kishte bërë një studim në monizm po për këtë bim. E mora dhe atë, mora dhe në kontakt në këtë kimisten, e me radhë, dhe unë isha shumë i bindur që kjo zonjë, pa diskutim, do të shërojë mrekullisht mirë. Kush ishte problematika kryesore? Kjo mëlçia, kur mbushet me këto kistet, do të fryhet, do të zmadhohet. Fryhet, zmadhohet. Pse ndoshta janë trëmbur mjekët? Unë mendoj që nëse ajo ka qenë afër cipës njëra nga këto kistet, momentin që mund të bëja ndërhyrja, sikur pa dashur të çaj të plasarite, po pa diskutim, ato parazitët do shpërtheni në përzorë, dhe ishte pa mundur që ajo pastaj ta përballonte, sepse ato parazitët do na shponin zorë, do i bënin birra dhe kjo nuk fitonte asgjë, veç se do të përkejsoj më keq. Plus, aji infekcioni nuk ishte në një vatër, por në disa, por ishte edhe në veshka. Unë mendoj, kjo ka qenë arsyeja që... Pse nuk është bërë ndërhyrja e disa herë menduar. Pse nuk u bërë ndërhyrja për e disa herë menduar, po këshu edhe në Francë, pse nuk u bërë ndërhyrja, mendoj unë, vetëm kjo gjë. Konsultohem edhe me një hepatolog të vjetër, që ka qenë edhe kirurg e këshu, rrotull kësaj smundje, me doktor Viktor Qereshniku, edhe ky po të njëjtë mendimë thoshe, po ylli po të shikojmë edhe ndonjë tip këshu albendazoli si ai që jepet bagtive ose këshu, atëherë unë më shumë më fokusova, jo ti thoshe ligjërisë shiko, merda nga ky albendazoli i fëmive, por duhet të gjëja cilat bim kishin më shumë veti toksifikuse. Futëm edhe këtë telin e nuseve që i thonë ndryshe, po, edhe kjo është një bim parazitare në për jongjëra, në për pe mund të hidhet ajo kuskuta. Dhe e ndiqnim këtë me biseda telefonike një herë një javë, si e ndjen veten, si e ndjen shumë mirë, brenda dy javësh ikën të gjitha ato plagët që kishin shpërthyer në lëkurë nga jashtë. Po pastroi lëkurat, kjo tregonte, po patjetër. Edhe unë i thoshja, do të vazhdojmë, jemi në një rrugë shumë të mirë. Pra, kura ishte kjo? 3-4 gota çaj në ditë nga këto bimët që unë përmenda, një mëngjes me një gotë qumësht, me dy thelpinj hudra brenda në të, sepse hudra përmban ato kriprat e squfurit që janë toksike, qumështin e pëlqejnë parazitet, se e kanë si ushqim bazë të tyre, pra ndaj vendosëm këshu, ti hidhin pak thekër, që të rëshkisnin ato. Po, në... thekra i shtyn, i nxjerr, i largon, por ka edhe veti toksike. Po kështu edhe farat e kungullit. Farat e kungullit kanë mikroelement që fuqizojnë trupin, por kanë edhe element toksik. Pra, kanë atë kalciumin, magnezin, zingun, e kështu me radhë, të cilat janë fuqizuese për organizmin. U bë gjitha kjo kur, për dy javë pam përmirësim të dukshëm. Vazhduam edhe dy javë të tjera, vazhduam edhe një dy javë tjetër, pastaj shkojnë e bëjnë
ato ekot njëra pas tjetër se kishte ishte një mosbesim tek rezultati. Madhuar, po, tek rezultati, po. Dhe trajtimi eci shumë mirë, a zonja vazhdoj punë normalisht, këto kontrole që bën i bën se mos ndoshta diçka mundet të rizgjohet. Një larve mbetur diku dhe nuk ka mundësi. Pra, kur njeriu ha gjëra të zjera mirë, kur njeriu i lan duart para se të haj buk, unë mendoj që e ka mundësin të minimizuar pra kontaminimin, toksifikimin e trupin, ose futja në gojt e larvave ose e vezve të ndryshme. Kjo larvë, për shëmbull, karshi temperaturave në vlim, ajo nuk mund tjetoj dot as 2 minuta. Pra, po kështu edhe veza, e cila është e mbështjell me një keratin të fort, ajo është rezistente. Për shembull, ajo në temperaturën minus 70 grad, si kur t'i vëm perimet në minus 70 që nuk ndodh, ajo mund të jetoj deri në 4 ditë. E kuptova, po, mund të jetë perime që s'ka nevojë të zjehen, si salatat, qepët e njoma që mund të jenë brenda tyre. Kur njeriu, për shembull, është i predispozuar, ose ndjen diçka, nuk duhet haj më gjërat pazira. Kjo duhet jetë ligj për atë person. Gjithçka ta haj 2-3 minuta të zjerë, sepse është provuar që edhe veza në 60 grad, mbas 3 minutave shkatërohet. Është ngjitse si sëmundje? Është ngjitse vetëm nga këto qend që mund ta marrim. Jo, nga njeriu në njeri, prekja konsumimit të jetë lukë, nuk mundet, sepse si thuash, njeriu mund të prek i qenin, që nga jashtëqitjet, ati mund t'i kenë mbetur aty në pjesën fundore aty tek bishti, ndonjë vezë ngjitur e kështu, mund na ngjitet në duar. Mund të konsumohet diçka për mes burimeve. Burim infeksioni, ose këto perimet, ose uji, nëse merret uji nga baçja, për shembull si burim poshtë. Këto mund të konsumohet prekë të zihet diçka. Mundësitë më të shumta që infektojnë njeriun. Ndërsa nga njeriu në njeri, unë kam patur dy raste që ishin motre vla, po nuk mendoj që kanë infektuar njëri tjetrin. Mund të jetë marrë gjithmonë ose nga ushqimi, ose nga qeni. Keni patur raste dhe fëmijësh me ekinokokë në mulqi? Më të rritur. Sepse ajo mund të japi shenjat, ndoshta pas 5 vitesh. Kur krijojnë xhepat e parë. Fazës së tyre që duhet. Këta kishin motre vla, kishin 15 vite, për shëmbull. Edhe kjo është e pranueshme, se ato vinë nga pak duke u shtuar. Kështu e bën dhe të pa mundur të imaginosh se ku mund të jemi infektuar, se duke qënë se duhet një kohë gjatë për të po, qelur ajo larva dhe po, për të zhvilluar shumë. Po, në përgjithësi të gjithë kanë pasur ose qenë në shtëpi, ose kanë patur një histori ose, të tjilë. Ose mundësia, për shumë, si tek zonja ligjërie, ka qënë kjo. Plehu ka qenë kontaminuar, është hedhur mbi sallata dhe njeriu e ka të manin, për shkak që edhe kur veten në ndonjë serë, po, nuk e kam aq merak për ta. Po, se ka merak, po. Ja, çka qen aty, për shkak. Ose ajo mund të ngjitet në speca tek ai bishti i qepës e kështu me radhë dhe e ham atë pa ndrojtje. Problem pa ditu që mund të na kontaminojë dhe mund të na sjellë probleme të tilla. Keni kohë për të telefonuar në 5 minutën e fundit të bisedës, unë do të bëj edhe një përmbledhje, jo vetëm të simptomave të ekinokokut në mëlqi apo edhe në veshka, po ashtu edhe trajtimin, formulën që doktor Yllit i rezultoi me kaq sukses, jo vetëm për zonjën ligjërie, por dhe me siguri për pacientët të tjerë cilët kanë vuajtur pikërisht nga kjo problematik, nga parazitët të tjilë në mëlqi. Kalojnë fillimisht tek simptomat për t'i lexuar me zë, nëse ju keni dhe ndjeni simptoma të tilla në trupin tuaj, me njëherë du të bëni pa tjetër një analizë gjaku dhe eko abdominale është e para. Simptoma shfaqen brënda 1 apo 3 vitesh dhe shumohen 3-10 deri në 12 vite. Këputje trupore, anemi, dhimbje epigastrike, mbi stomak, nauza dhe të vjela, alergji në trup apo zverdje të lëkurës, zmadhimi mëlqis, vështirësi në frymarrje, vështirësi në tretje, çrregullime në jashtëqitje apo rënje në peshë. Nëse këto simptoma i keni, me njërë një
eko abdominale sikur e përmendëm, më pas analizat për ta ndjekur hap pas hapi dhe për ta trajtuar. Trajtimi i alternativ i ekinokokut në mëlçi do të përfshi çajin me sheg të egër që e përmendëm këtu në studio, rigonin, pelinën e ëmbël, po, një përmbledhje e tillë, dëllinja, kuskuta, teli i nuses, ishte ndryshe kuskuta. Po, ato janë gjitha këtu në brendësi të tij. I ka përmbledhur doktori në një çdo paketë për shembull. Mendër, argjinare, tambël gjaku. Po, janë që të gjitha këtu. Një çaj i tillë që konsumohet çdo ditë. Po. Hudhra përveç çajit, konsumojmë hudhra çdo mëngjes, 2-3 thelpin me një gotë qumësht të lënë paraprakisht në darke. Do të ishte shumë mirë që hudhrat ti presim, ti vendosim në qumësh në darkë dhe ky qumësht i pihet në mëngjes. Po, është me në pamundësi. Hudhra do shtypet mirë dhe ta lëmë 10 minuta të paktën, po të përzier, ku kemi shtuar edhe gjithë këto ingredientet e tjerë, dhe ky konsumohet si një mëngjes që edhe të na mbaj gjatë ditës, por ajo që është më e rëndësishme të jetë toksik për këto lloj parazitësh. Në rregull, po i shihni dhe përbërësit e tjerë në ekran, ndërkohë më thonë që ka shumë telefonata, kështu që të mundim të presim sa të presim në studio. Mirëmëngjes, telefonata e parë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët zonj. Ju dëgjojmë. Atëherë, unë nuk po me se u me dhiu kapa tash, po nuk po flas për këtë temën, po kam çuni. Dhe është në moshën 22 vjeç. Po. Por aty rrin gjithkohë hundët e bllokuara. Hundët e bllokuara. Mund të kenë lidhje me parazitët, alergji. Mundet, po. Po, kështu me rrugët e frymarrjes, si i ka? Jo, mirë, vetëm të pisa e hundës është. Nuk ka shumë dhe kur, pasaj kur, do mos kur vje koha e në i sezoni e dimri. Gërhet natën? Blokimi hundës? Jo, jo, nuk, dhe natën nuk ndjehet, vetëm të ditën gjatë shkos, kur i rrët më kume, a e ti i kthejt edhe nga i kolë. Jo kolë e që e bezi, po... Atëhere, mund të bëjmë një avull me pakta, me ekualipsin, ose ekualips dhe dafin. Pa? Ta bëjmë një java fërsisht në mbrëmje, dhe mbas avullit kemi këtë propolisin me rigon. A i zotëria të veproj këshu. Mund të hedhi 4-5 pika propolis në dorë, edhe pak ujë dhe ta thithi me hund. Po, me njëherë hund do të lirohen. Ose me vajdafine, doktor? Mund të vendosim 2 pika vajdafine në hund, edhe mund të hedhim 2-3 pika në gojë, e shëtisim mirë e mirë, në mënyrë që të bëjmë një shpërndarje mbi sipërfaqen e gjuhës dhe të lagim këtë pjesë në faringut. E kuptova. Le ti bëj këto prova dhe të shpresojmë që të ketë do një përmirësim. Do të ketë rezultat pa diskutim. Presim një tjetër telefonat. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët në Reze Dielli. Kush jeni, ju lutem, ka rënë linja, ti tjetë presim të radhës, sa më shpejt, duke qënë se edhe minutat ecin me ritme të shpejta, kemi pak minuta, kemi një përplasje telefonuese, doktor. Përshëndetje, ju dëgjojmë, zonjë. Po. Si jeni? Faleminderit, ju dëgjojmë. Kam vajzën 3 vjeç edhe është në lëndje, edhe i kam dhënë shurupe, po s'i bën asnjë çe. Atëherë, si që ishte kjo kura, 3 vjeqe, veç ne do të minimizojmë të gjitha produktet. Për shumë, nëse një rritur pi 200 ml çaj, ajo do të marri rreth 70 ml, 50 deri 70. Nëse një rritur pra, mund të pi 3 gota, po, ajo mund të pi 2, një në mëngjes, një në darkë. Thekër le ta marri një lukë gjele, se si bën asgjë, farat e kungullit mund t'i haj gjatë ditës, dhe këtë shegën e egër, ajo mund t'a përdori këshu në në kost, në plurë, në kost, bashkë në mëngjes, po, një lugë kafe, por le të jetë kështu e shesht. Po, është dhe ajo formula që kemi treguar në emision, që 10 ditë kur, 20 ditë pushim. Po, pikrisht, pra kjo kështu do të trajtohet. Po. E bën 10 ditë trajtimin, 20 ditë pushim, sepse mendojmë që për 10 ditë pastrohen larvat. Ato që kanë ngelur do të shumohen janë vezët, në 20 ato ditë. Ato vezët qelin për 3 javë. Ne i lëmë të qelin edhe vezët dhe bëjmë një sulm tjetër. Zonja duhet të ketë kujdes, çdo mbrëmje, nga nata e dytë, ta laj vajzën, t'i ndroj rrobat, klëfin çarçafët. Ajo flën në një ambient të pastër dhe do të jetë mrekullisht mirë. Të nesërmen të mos ketë mundësi ta marrë përsëri prej vetes së saj. Po, pra është problemi zgjidhur, po.
10 ditë kur, 20 ditë pushim, përsërisni 10 ditë të tjera, në mënyrë që të shihni rezultatin. Përshëndetje telefonatës së radhës. Përshëndetje. Ju dëgjojmë. Mirë se erdhët. Përshëndetje, doktor, përshëndetje. Po. Unë kam një problem me mesen. Mesa vë djeqe, vë i kodat për infekcionin në rrugë të rinare, cisticet. Po? I ka ba ekon, ka ba ato analizën, i ka dalë jën veshta, por në rrugë të rinare. I ka dalë infekcion apo cist? Infekcion edhe cistit. Po, atere... Ate duja, këshu ka thënë ka infekcion rrugë të rinare, cistice, cilat me shumë zërë largohen, ka lan antibiotike... E kuptova, ka dhimbje apo një barkot? Nuk ka rëndësi, ajo ka tendencën që të urinoj shpesh, dhe ne do t'i themi zonjë... Pa, edhe që t'i ka pak me urinim shpesh, t'i ka ndonë shkollë, t'an t'i mësus, t'i ka marrë vret. Atere, kjo donë disa qajra, disa bimt, cilat mund të kombinohen. Për shëmbull, më thoni ku banoni? Êshtë këputur... Në mesa. Në dëgjonë zonjë, është në linjë ku banoni? Në Tiranë. Në Tiranë. Atere, ka plot dyqane ku kjo mund të shkoj të marri është një qaj për gur dhe infekcione në veshka. Të marri propolisin e bletës, merigon, të marri dhe këtë vajn ekstraktin balsamik. Mjafton që kjo të pi 4-5 gota në dit nga kjo qaj, ku në qaj do të hedhim si që shkryet në etiket, plus një dorë me gjethe gorice. Pihen 5 gota, që ky infekcion të shplahet mirë, përdoren 3 herë në dit nga 10 pika propolis merigon, dhe 2 lugë kafe ose qaj, do par shkalla e djegjes dhe irritimit në pjesën intime poshtë, dhe bëjmë një lyrje me këtë vaj nga poshtë, me i lugë kafe në dit për shumë. Pra, 2 lugë kafe ose qaj nga ekstrakti balsamik i përdor i pi pas buke, edhe propolisin, dhe problemi është pa diskutimi zgjidhur. Kjo ishte kura për infekcionet urinare, kemi shumë telefonata, po besoj se erën tjetër do t'i kushtojmë një të vëmëndi, gjithmon e di, kështu thoni, gjithmon të hënave, por ja që temat janë të tila dhe duhet t'japim informacion shterues për çdo problematik që sjellim të trajtohet këtu në Bima dhe Shëndeti. Faleminderit të gjithve që u interesua, faleminderit doktor për këshillat. Ne do të shihemi nesër me Reze Dielli. Kalofshi bukur, miru pafshin, faleminderit për vëmëndjen.